Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Habit eksperti, nëse vuani nga tensioni lartë, ja frutat që duhet të hani çdo ditë. Tensioni lartë i gjakut është një simptom tashmë shumë e përhapur për një mori problemesh. Disa nga problemet më të shpeshta të zemrës shkaktohen pikërisht nga kjo gjendje e trupit. Por të parandaluar, ekzistojnë në mënyra të ndryshme, duke filluar nga ilaçet deri te metodat më natyrale. Konsulta me mjekun është gjithmonë hapi i parë i nevojshëm për vlerat e gjakut tuaj që të jenë normale. Gjithsesi, kujdesi i vërtet për çdo sëmundje fillon në stilin e jetesës dhe përzgjedhjen e ushqimeve të duhura. Shumë studime flasin mbi këtë pohim, por tashmë ekspertët rekomandojnë një miks të frutave të cilat funksionojnë më së miri për kujdesin ndaj presionit të lartë të gjakut, citojnë ekspertët. Por çfarë duhet të konsumoni? Studimi rendit listën e frutave të kuqe të cilat ndihmojnë në zvogëlimin e këtij problemi. Ekspertët e King's College London në Mbretërinë e Bashkuar shpjeguan se një enzime quajtur resveratrol ndihmon në uljen e presionit të lartë të gjakut. Resveratroli është një enzim shumë e rëndësishme për trupin e cila mbron trurin dhe zemrën. Gjithashtu është një alternativë e mirë në luftën dhe parandalon rrullat e hershme të lëkurës. Ndër benefitet e shumta është vënë re se ndihmon edhe në presionin e lartë të gjakut. Lista me fruta të rekomanduara nga mjekët e cilët përmirësojnë presionin e niveleve të gjakut është shumë e lehtë dhe e gjendshme. Ekspertët renditin frutat të cilat kanë një sasi të konsiderueshme të resveratrolit, boronicat, rrushi kuq, lule shtrydhet, kikirikët dhe lëngu i rrushit. Në përgjithësi rekomandohen të gjitha frutat e pyllit pasi përmbajnë sasi të madhe të kësaj enzime. Ky kombinim mund të jetë një ndihmë në luftën e sëmundjeve pa haruar edhe konsultën me mjekun dhe marrjen e ilaçeve të duhura dhe gjithashtu është e rëndësishme të mos neglizhoni këshillat e mjekut. Këshillohet të konsumoni sa më shumë arrorë dhe fruta të kuqe për të ndihmuar organizmin tuaj, kryesisht edhe tensionin e lartë të gjakut. Hipertensioni ose presioni gjakut ndodh kur gjaku qarkullon në kapilarët me forcë më të lartë dhe konsiderohet jo i shëndetshëm. Kur tensioni është i ulët, mund të dëmtojë muret e arterieve dhe venat e trupit. Një dukuri e tillë kur zgjat në kohë mund të shkaktojë komplikacione të rrezikshme që nëse lihen pa u trajtuar mund të krijojnë edhe probleme të rënda me shëndetin. Edhe pse dëmet që tensioni i gjakut shkakton fillon si diçka e vogël, sa më shumë qëndroni pa kuruar, aq më shumë rrezikohet organizmi. Duke qenë lidhur direkt me qarkullimin e gjakut, dëmtimi i parë shkaktohet pikërisht te muret e enëve të gjakut. Më pas, sistemi nervor, skeleti i trupit, sistemi frymëmarrjes, sistemi urinar gjithashtu do të preken dhe do të ndikojnë edhe në përqetësimin e shëndetit tuaj të përgjithshëm. Është e rëndësishme që të mos i neglizhoni shenjat që trupi jep, sidomos edhe në rastin kryesor të hipertensionit. Tensioni i lartë i gjakut është një problem serioz për shumë njerëz, të cilët janë të detyruar të pinë ilaçe gjatë gjithë kohës për të mbajtur tensionin nën kontroll dhe për të parandaluar sëmundjet e zemrës. Një studim i ri ka zbuluar se tre ushqimet më të mira për mbajtjen nën kontroll të tensionit janë bananet, patatet të ëmbla dhe spinaqi. Të pasura me kalium, këto produkte të freskëta ndihmojnë në parandalimin e hipertensionit dhe balancimin e niveleve të kripës brenda trupit. Një studim i ri tregon se ky mineral funksionon në të njëjtën mënyrë si diuretik, ilaç që përdoret zakonisht për uljen e tensionit të gjakut. Megjithatë, ekspertët e shëndetit rekomandojnë që të rriturit të marrin të paktën 4.7 gram nga këto lëndë ushqyese çdo ditë për të marrë benefitet. Ndjekja e një diete të pasur me kalium, siç është marrja e diuretikëve. Dozat e ulta të sodiumit janë një mënyrë e mirë për të stabilizuar për të ulur tensionin e gjakut, citon doktoresh Alicia McDow, nga Universiteti i Kalifornisë Jugore. Më shumë se 1 miliard njerëz në të gjithë botën vuajnë nga hipertensioni. Ata që janë të diagnostifikuar me tension të lartë duhet të marrin ilaçe çdo ditë për ta mbajtur nën kontroll. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, tensioni i lartë i gjakut është përgjegjës për të paktën 51% të vdekjeve nga goditja në tru dhe 45% nga sëmundjet të zemrës, dhe është një problem vërtet i rëndë, i cili nëse lihet pa u drejtuar, mund të krijojë shqetësime të forta, madje dhe humbjen e jetës.
Nëse keni tension të lartë i gjakut, mund ta ulni atë duke konsumuar një dietë të shëndetshme ushqimore. Por duhet të keni kujdes, pasi disa ushqime dhe pije të ndryshme mund të pengojnë në uljen e tensionit të gjakut. Këto ushqime, të cilat duhet t'i limitoni ose t'i shmangni janë: kripa dhe natriumi janë armiq të për personat me tension të lartë i gjakut ose sëmundje të zemrës. Në çdo 100 gram krip ka 38.758 mg natrium. Si pas specialistëve, personat me tension të lartë i gjakut duhet të limitojnë marrjen e natriumit jo më shumë se 1500 mg në ditë ose vetëm një lukë çaj i kripë. Disa nga ushqimet më të kripura janë picat e ngrira, lëngjet e perimeve, mishi i procesuar, produktet e paketuara të domates, supat e gatshme dhe turshit. Konsumi i tepërt i sheqerit është i lidhur gjithashtu me rritjen e peshës dhe obezitetin, por sheqeri lidhet edhe me tensionin e lartë të gjakut. Sheqeri, sidomos pijet të ëmbëlsuar me sheqer, kontribuojnë në rritjen e obezitetit të njerëzit nga të gjitha moshat. Tensioni lartë i gjakut është mirë shpesh të personat që janë bipesh ose obez. Shoqata Amerikane e Zemrës rekomandon që femrat të mos konsumojnë më shumë sheqer se 6 lukë çaj ose 24 gram në ditë, ndërsa burrat 9 lukë çaj ose 36 gram në ditë. Lëkura e pulës dhe ushqimet e paketuara gjithashtu mund të ndikojnë në shfaqjen e këtyre problemeve. Personat me tension të lartë të gjakut duhet të reduktojnë yndyrën e ngopur dhe të shmangin yndyrën trans. Përbërje të larta të yndyrnave të ngopura ka lëkurat e pulës, prodhimet e bulmetit, mishi, kuq dhe gjalpi. Yndyrat trans gjenden në sasi të vogël të mishrat e dhjamosur dhe produktet e bulmetit, por përmbajtja më të lartë të yndyrës trans e kanë ushqime të paketuara dhe të procesuara. Këto ushqime zakonisht përmbajnë nivele të larta të sheqerit dhe karbohidrateve të tjera në sasi të ulët të fibrës. Sasi të vogla ose të moderuar alkoli mund të ulin presionin e gjakut, por konsumi tepërt i alkolit mund të shkaktojë edhe të kundërtën. Konsumi tepërt i alkolit mund të rrisë edhe rrezikun e problemeve të ndryshme nëse e pini atë. Gjithashtu alkoli mund të shkaktojë edhe probleme me ilaçet e tensionit të lartë dhe mund të mos japin efektet e duhura. Tensioni i lartë i gjakut mund të jetë një shkatrimtar i madh i shëndetit, prandaj duhet të bëni ndërhyrje të duhura në shëndetin tuaj dhe të merrni trajtime të specializuara për të evituar komplikacionet. Hipertensioni ose tensioni i lartë i gjakut është një faktor i parandalueshëm i zakonshëm i rrezikut të sëmundjeve në zemër. Mbi 1 miliard njerëz në të gjithë botën kanë tension të lartë të gjakut. Medikamentet zakonisht përdoren për të ulur nivelin e tensionit të gjakut. Sidoqoftë, ndryshimet e stilit jetesës, përfshirë edhe modifikimet dietike mund të ndihmojnë uljen e nivelit të tensionit të gjakut në nivele optimale dhe të zvogëlojë rrezikun e sëmundjeve në zemër. Ndjekja e një diete ushqyese të shëndetshme për zemrën sugjerohet për të gjithë njerëzit me tension të lartë, duke përfshirë edhe ato që marrin ilaçe për tensionin e gjakut. Një diete shëndetshme është thelbësore për uljen e tensionit të gjakut dhe ruajtjen e niveleve optimale. Dhe ulëntimet kanë treguar përfshirjen e disa ushqimeve në dietën tuaj, veçanërisht ato me lëndë ushqyese specifike si kalium dhe magnez, që zvogëlojnë nivelin e presionit të gjakut. Ushqimet më të mira për shëndetin tuaj janë salmoni, farat e kungullit, fistikët, karrotat, domatet dhe nënproduktet e saj, brokoli dhe kosi, farat chia, spinaqi, selinoja. Janë ndër ushqimet më të mira për personat që vuajnë nga tensioni i lartë. Tensioni i lartë mund të jetë shkatrimtar për zemrën, trurin dhe veshkat. Përpas kësaj, tensioni i gjakut shkakton komplikacione të tjera të rënda në lëvizjen e gjymtyrve. Tensioni i lartë trajtohet me medikamente, por së pari duhet të mësoni për ushqimet që e rrisin atë. Nëse dëshironi të shmangni rritjen e tensionit të lartë, atëherë duhet jeni dorështrënguar me kripën, të kryeni më shumë aktivitete fizike dhe të ruani një formë më të mirë trupore. Por gjithashtu është e rëndësishme që të shmangni edhe rritjen me dy shifra të tensionit. Nëse konsumoni mish të kuq, pica të ngrira, salca të paketuara të domates, turshit të gatshme dhe alkol, është më mirë që t'i evitoni ato nga dieta juaj, pasi do të ndikojnë drejtpërdrejti në rritjen e tensionit të lartë të gjakut dhe do të shkaktojnë komplikacione nga më të ndryshmet. Vëmendje: informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë
të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.